Audhu billahi minash shaythani rajim, semillahi rahmani rahim. Allah ne fëlendërëm, levdatat pa që a Zotit qëpë me pejgamberin e ti. E vazhdojmë edhe dy vlerat të monoteizmit, të mësimit të monoteizmit. E, ajo e para për sëdë është ku shë besën Allahun si duhet, e arin shëfatin ose ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi sallam në ditën e kiametit. E, kur themi shefatin, pra edhe të na thon s'ka shefat pi filanit, s'ka ndërmjetësim pi filanit ose ka shefat pi filanit, ndërmjetësim. ë Çka do më thonë, zirë, të thonë ndërmjetësimi ditës së Kiametit? Allahu xhaleshanu kur ti nxjerr robët e vet para gjykatës, po çu kështu supremet Zoti xhaleshanu ë Njerëzit do ka me falë, do me punë të veta, me rahmetin Allahut, etj. etj. në forma ndryshme kanë me fitu xhenetin. Kanë me me njerëz të cilët akoma nuk janë për xhenet. Aty kanë më ndërmjetsu pasaj, kanë më ndërmjetsu shoku për shokun, kanë më ndërmjetsu prindrit për evladët, kanë më ndërmjetsu shahidat për anëtarët e familjes, ë, domethënë kanë më ndërmjetsu me laçet. E një prej atyre ka më ndërmjetsu edhe Zoti xhelashanuhu. E një prej atyre që ka më ndërmjetsu është edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por është kusht që më ndërmjetsu i i Allahut xhelashanuhu për dikan është kush që personi në fjalë ta ket imanin çu duhet, ta ketë besimin e rregullum monoteizmin tauhidin ashtu si duhet. Domthon personi i cili quhet musliman por nuk e ka të rregullum besimin, e ka përzim me shirk, me kufër, me mosbesim, me lloje veprat që e prishin e e rënojnë kalan e tauhidit monoteizmit, atyre nuk ju ndërmësan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Këtë kemi hadithin e sakt për këtë çështje, ku një shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i quajtur ju edine Abu Huraira, Allahu shoqëti kënaqshëm për ti, e ka bënë pyetje të e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikoni sahabët janë kanë shumë të interesuar me ditë disa detajet të cilat ju kanë bërë atyre dobi. Ata tu pyet për vete, edhe na kemi përfituar prej atyre dobive. E i ka thonë ja Rasulullah, kush do të jetë për i njerëzve që më shumë të, do ta kenë mundsinë për më ndërmjetësu ti për ta në ditën e kiametit ose me fjal, me fjal tjetër, njeriu më i gëzuar, njeriu më primar, njeriu më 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 do të madh mundsinë që ka madhe, më të madhe me mrin deri te shefati yt që ti më ndërmjetsu. Na ke pa kur flasim për ndërmjetësimin, do të thon sa sa raste shkon njerëzit, ja janë gjan ku, ku sa derën diku i për më e po më dikuj në me Në Ngjëshë të dunjos, po me ndërmjetsu dikush te Allahu Xhaleshani hu. Atë më të prë çaj person që kam ndërmjetsu, nëse është i dërguar i Allahut që më shumë te Zoti e dha ata ku ndërmjetson falë o Zot filanin, që në xhenet kjo është mesela e madhe. Nuk kthehet prap nga Zoti xhaleshanuhu ndërmjetësimi pejgamberit alayhi salatu wasalam. ja, Rasulullah, kush do të jenë ata njerëz që do të arrijnë, do të kenë, do të thonë, mundësinë, do të kenë shansën, do të kenë të janë gëzuar për mëmrin shefatin tan të Allahut ditë kiametit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e dha një rregull që na duhet më avu nëse do të mëmrinç aty. njerëzit që mundësin më të madhe për më ndimrecu në unë të ta, për ta në falni të zotë i gjeleshanu në ditën e kiametit, tha është ata të cilët kanë dëshmu la ilahe illallah, e për këthimi kësa i kemi thonë është nuk ka zë tjetër që më rritën adhërimin pos Allahot, është për këthim i gabuar, me thonë nuk ka zëtë përveç Allahot, se nuk përshtatët me la ilahe illallah, nuk përshtatët, aj që nuk e njehë gjuhën arabe, ai mund ta përzi kët për kthem. La ilahe illa Allah, do të thonë nuk ka të adhuruar me merit Zot, të adhuruar me merit pos Allahut. Fa wa ashhadu an Muhammadan abdu wa normal vazhdon shahadete. Kush thot la ilahe illa Allah, edhe ka vazhdu për jamë rjo vetëm çkaç. Me thon, është kollaj me thon. Sepse ka njerëz që unë la ilahe illa Allah tham pa problem. Ja. Thot kusht i kësaj, mas i thush la ilaha illallah ose gjatë thënies la ilaha illallah të jesh i sinqert me gjithë zemër, me një transmetim me gjithë shpirt, me gjithë qenje, me gjithë trup, me gjithë fizik. Më thonë, të ashti mund të më thua shmu, po unë po du mu bojë sinqert, la ilaha illallah, po e thëmë sinqeresht. Ja, ka dalës. Ka një kush, është pak ma gjanë meselja se me pretendu unë e se jam i sinqert kur e vërtetojmë na që ti je sinqert. Ti kur ti thu dikujt un du ty me gjithë sinqeritet për zot Zotit, nëse në praktik nuk e vërteton, çka? Atë po dal se ti po rran. Në praktik nuk e vërteton. Do ti më thu mua ose unë të them ty të du, të respektoj. Edhe kur më thu ti mund diçka, çka be banë kët kët kët, kët vepër, po vallai s'po kam mundsi. Një herë më falesh. Kur të për zyti, Nga shta edhe, të arsvetohem së të kry pun, hajtë edhe ma falesh. Ama, ti gjithë për më thu, mu, unë e ty, ose unë për të tomë ty të, të, të respektoj, e kur nuk për të kry shërbim, nuk për të kry punë, nuk për të gjojës zgjidhje, atër qëfar dashni kjo është? Edhe, kur thu, la ilah illallah, Muhammed Rasulullah, sinqeresh nga zamra, duhet të me vërtetu me praktik, Duhet të me vërtetu me praktik, e kështu që kërkot, për me më shëfatin e pe, amberi sallallahu alesuem, me qeni sinqert, sinceriteti vërtetot ti kur të amësën besimin në Zotë që është duhet, jo vetëm fjalë goje, jo vetëm shqiptim zëri, por besim me zamër, bindje e natyrshme, bindje e thelume, dhe vërtetim me praktikën, me fizikun në tonë, me vërtetu që për në me je, je besimtari sinqerë ndaj Zotët. Të ndaj të ndërum, vlazër, keni kujdes, la ilaha illallah, nuk të bandë dobi nëse nuk je sinqertë, nëse se ki për i Zotët, nuk të bandë dobi, këtë por kërkohet sinceritet. E sinceritet e qysh me më rinjë. Se ta është mund themi, mirë o me sinceritet, që unë e përdu më e sinë qysh më bo. Ti dush me përmirsu, me mësu rëdhëzotit sa ma shumë dhe me praktiku ato që më mësën, po është e gjanë me sejle la ila ila Allah. Në themi me një shadet nuk hyvet në gjenet. Po na po thojmë se njëri me shahadet e në islam, do ta apërmenit e bika tjetër, po. Por a i shahadetit dënë vërtetim, ka kushte, sa kushte sana. Nuk është vetëm çashtu fe hajde la ilaha Allah, muhammed rasulullah o bona musliman. Për me mrin shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet me rregullu besimin monoteizmin çysh i ka hije ni e për me rregullu lypat dije. Do të mësu. Andaj prania për shkëpëve ose për vlerave të monoteizmit është që besimtari që ka besuar Zotin çysh duhet hakikat ka me ka me arrit me hyrë në radhët e njerëzve që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ta kanë me bë ndërmjetësim të Zotit me i fal me qun xhenet. E për kë ndërmjetson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu nuk e refuzon ndërmjetësimin e pejgamberit. Sepse Zoti e ka bën, si më thon, vlerë ja u ka dhënë pejgamberve, ja u ka dhënë premtim pejgamberve, që aty nuk ja u kthen lutjet, nuk ja u kthen duat, as në dunja as në ahiret. Vlerë tjetër që duhet ta përmendim edhe që ndoshta në këtë seri është prej vlerave na që i kemi veç u të fundit, pasaj për ty në tema tjera, thët, a i cili e ka besu Zotin me besim të sakt, me besim të regullum si duhet, me monoteizem si që e kërkan Allahu Gjellëshanuhu. Allahu e ka marë përgjithësi gjithësi personin e tilë që ta ndihmaj, ta orientoj, ti jap gëzim, ta ruin nga gjdoj keqe, të lejnë në dunja një jetë lumëtur, ketë një vdekje të lehtë edhe të ketë shpërblimin botën tjetër. Tash shtim unë është hala me regullu me fjallë, unë e qëka që ti mund me shtu fjallë tjera. Dhe me thonë, njëri i cili, na kemi përmendë që do tjetë i orientu më dunia dhe në akiret dhe maheret, por dalimi kësaj është se, ai që e besën Zotin që është duhet, e ka kuptu konceptin edhe qenin Allahot a Zogjel që ai është i gjithdishëm, ai shesh do sen, ai logarish do gja, pse i regullohet edhe i ndihman nëse pse aj ban senet për i Zotin ai i merr sebepat ai merr sebepat nuk rre ai kam kuptuar se Allahu xhaleshan hu e ka rrezikun dor po në anën tjetër e ka kuptuar se Zoti ka obligu mu qun sa ba me lyp rrezikun e e ka kuptuar ai se shënimi është dor të Allahu xhaleshan por Allahu ka thënë lyp në ilaçin i merr sebepat kam kalu jetë të lumtur që është e din se e kam su që zoti gjdo gjan sheh, zoti gjdo gjan logarit, për gjdo gjan dënane edhe shpërblenë e ta shka ka kjo. Kjo në momentin që do me boni të keqe, me vjedh, mu korruptu, që ka e nalë, e nalë tuta zotit. E ta shkuj ka me bën jetë të lumëtër, që ka me konë i indërgjetëshëm, i përgjetëshëm, i qetë shpërtërishë, se si ka bo të do më kërkuj. Kjo i pët mundësia me stafrulla, me evradikën, me vjedhë dikën, nalët. Kjo e nalë, e ka mundësin me bo, e nalë tuta zotit. Ky ka me tu një lumë të nuk kam e këqyrë mrapa nga friga se e myta filonin, po më zënë dikush, po më dënën dikush, nuk e bani të keqe. Ky gjithmon e ka sënimin se nëse në këtë dunja nuk arrin drejtësi për vetë, kam me ditën e në kiametit. Nëse ndonë një fatkeci me e vdek dikush nga antartë e familjes, nuk qmendët. Pse? Po të, të po, nëse Allah unë ka ndanë këtë botë, ka me më bashku në botën e prijecë ku kur s'ka më nda për e ti. Pra Shumë qetë, kam i pranu sfidat e jetës, kam e pranu kaderin e Allahut, edhe kam e etu një jetë lumëtur, edhe gjithmonë kam më konë fitimtar. Sepse ta mund është mërzin, ta mund është uh, të keqen mërana vetës, s'ka ma mirë, nga se sa sa njerë dhe më lanë kam rinë derin në depresjane dhe në vdekja dhe në vetë vrasja për x gjana që i ka ndodhë një jetën e vetë private. E besimtari ka me jetu një jetë, dhe më thanë, të mirë në dunja në akheret. E, kjo është se bepi, ku përthojmë që ka me jetu një jetë lumë të rejtë që besimin e ka si duhet, edhe ka me pas një vdekje të lumë tër. Pse? Për jam mirë, sallallahu alesem, kër i analizojmë hadithët, kër ka përmenë se që shenë njerë në islam, kër ka përmenë shahadetin, ka thonë njerë hynë në islam, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, me këta hynë në islam. Gje e parë që duke me bërë edhe me këtë duhet me jetu, me jetu në islam, pa ashtu ka thonë për Ameri sallallahu alai sallam, kusht e thot fjallën e fundit para vdekis, la ilaha illallah, ka me hy në gjenet. Dhe me thonë, me qka hy në islam, me shahadet. Me qka hy në gjenet, me shahadet. Në fund, kush e thot shahadetin, hy në gjenet. Tash, në dunja për me jetu si musliman, hy në islam me shahadet po nuk mund me majt vetën si musliman veç me shahadet, s'mon me majt. ke hynë në një klub të futbolit, po tham kështo. Po nëse nuk banu shtrime, nuk del e një një sen, ti s'mon me majt vetën në rangën e futbolistve, edhe ato të preashtojnë. Po unë e më regjistru para një vjetë, dhuj, pa, registru, po e regjistru, po të s'ke këtë rëgu sukses ose ke, ke që aty ku je konë, po s'ki me marë pjesë në, në lojna, s'ka me qëti me lujtë aty, futbolit tjere, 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 du të me majtë pasaj vetën me gjera tjera, regjistrosh, edhe në islam, fjala si fjala, la ilaha illallah, e shte njerën, por nuk du të mu mjaftu me që ka masit hyrën në islam, du të kushtet kushtët e shadetet, kushtet e imanit, të islamit, të ihsanit, e tjerë, e tjerë, e tjerë, i adhurimet, veprat praktike, sepse iman, iman është shqiptemi, besimi në zatë me gjuh, bindje me zamër, dhe vërtetim, vullosje, me vepra, me punë, që me kuptu një onin a besim të are, jo, se kemi një të ra më zamën në e kuptojmë kur ta shohim gjami të falë, e shohim gjami, e shohim të agjeru, thëmë parimisht kona musliman, parimisht. Më ndaj, me jetë në islam këtë dunja, me la ilah ilallah, e mash islamin me vepra, si pas mundësive, sa ma shumë, për dhe sa s'ke boni vepra e cila, ta, e, dhe më thonë, ta prish besimin, se mund me boni njëri vepra që e prishin besimin, normal ka kusht edhe forma, normal mund ai merr këtu ja atë besim, mund të ndodhë etj etj. Dhe po hiqet edhe në Islam këtë dunia me shahadat, po po hiqet edhe në xhenet me shahadat. Kush del pe kësaj bote duke thënë la ilaha illa allah ka mbyllur xhenet. Kto po doni të shalem që mos u ke kuptuar nga shikuesit sepse ka njerëz që e marrin për hajgare këtë meselë dhe e keq kuptojnë këtë hadith kush shtot la ilaha illallah fjala fundit e, nga këto do të hyjnë në xhenet apo kona kollaj atër unë nuk po falem, nuk po lutem, nuk po agjeraj, nuk po lodhem, nuk po këtë, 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 kët, pi bëj një qërmi të këqia, kur ta marrë vesh që po du me dek, la, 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 Muhammed Rasulullah, u dha marrë në gjenet. Qëfar i themi neve? Neve i themi e para qëto. Për jam mirës, Allah, nëse më ne kam su, njërju, me qka jetën, me qëta vdes. Nëse nuk ketu me la, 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 nuk mund është me vdek me la, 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 ti nuk mundesh me krahasu veten momentet e tua të tashme me ato të sikletit të vdekjes. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë vdekja ka vështirësi, ka gazepe. Nuk i shkon më ne çdo kuj me thon la ilaha illallah, allah muhammedur rasulullah. Ai ke në disa situata kur ke qenë nervoz, kur ke qenë jashtë vetvetes, e ke thonë në fjalë, e ke bon e gjest që pastaj kur të shkujtu ndoshta je turpruar nga vetvetja jote. Ka pas raste kur ke kërku falje atij personi që e ke thonë një fjalë të caktuar, pse s'kam kon vetvetja, jam mkon stres edhe po stresi i vdekjes. Halo më i madh se sa këto momente kur ti po e hub orientimin. Prandaj nuk mundet çdo kush i cili s'ka jetuar me la ilaha illallah me thon la ilaha illallah në momentet e fundit. E tjetra, la ilaha illallah nëse thuhet me gjithbindje la ilaha illallah Allahu azza jall e, e di është fjalë goje a shpreh e, e, e zamra që është e besimi prandaj është la ilaha illallah e momenti i vdekjes është vulosi dhe vërtetimi tërë jetës, që ka kebon pja qëtë një vullë. Për nga mirës a.s. ka thonë vepra së përblenë si pas fundit të tyre. Nëse nuk të, të njetën s'ke s'kebonu me lajla dhe në fund, nuk mund me përmbyllë me shahadet. Andaj, na themi po, shkon me shahadet, shkon parimisht ka me hyn xhenet me lena Allahut, personi që në fund, në momentin e fundit ka thon la ilaha Allah. A ka mundsi që edhe në këtë rast të mos më pranu, ka mundsi? Kemi argumente. Kjo është rregulli për gjithçën, po kemi argumente kur ka thon la ilaha illallah si u ka pranu. E kemi rasti e faraonit në kohën e Musa sallallahu alaihi Ka rosh shahadet faraoni, Allahu nuk e ka pranu. Pse? Kemi hadithin tjetër I cili stabilizan salam thon, për Robert, Allah, e stabilizan këta, për e Amira a.s. ka thonë, pendimi pranohët gjithmonë robit, Allah e kallon derën e pendimit qelë, veç në dy raste e amë qelë. E para, a ditë kur linë dilën nga përendime, para kja metit. Edhe dyta, atër jeni, Robert, fët, e dyta, atëherë kur ti vjenë robit, shpirtin fëtë, me dalë, edhe nëse ka vëddien e plotë, edhe ka pa me lachet, e ka pa ju ka hekë përrdja, se na kemi pas raste, kemi raste të inqizuara, nuk mund të themi se janë të vërteta apo nuk janë të vërteta, por parimisht janë pajtim me Islamin të jo muslimanëve në Amerikë, do të thonë kanë pas raste që e marrin inqizon gjyshen e vet duke vdek. Edhe po i thot gjyshi apo shikon thot po i shoh katër katër gjallësa, ja ku janë lart meje kështu kështu po i përshkruan. Do të thonë në momentin që njeriu i shem elaçet dhe hiqet perdja, edhe shë e gajbit e fshetsis me laqet ose në që në formë të të mirë ose në formë të keqe se jo besimtari është në formë të të keqe. Atë nëse do të më upendu ose më rashë është vonë. Përderisa e ka ardhur shpirti në gropën e fytit, edhe nëse ka dian, se se e ka vetë dijen, sa është bë vonë se tashmë ka pa realitetin. E besimtari për kushteve të imanit është me besu Allahun përmes fshehtësive të Zotit, gajbet. Alladhina yu'minuna bil ghaib, ata që besojnë në fshehtësitë të Allahut, wa yuqimuna salat edhe falin namazin, etjere etjere që është te Alif Lam Mim aty, ato ajetet. Prandaj duhet me pas kujdes te kja, se pejgamberi ka thon sallallahu alaihi wasallam kush thot la ilaha illallah në fund të jetës vet, do të momentet e vdekjes hyn në xhenet, pra ka disa kushte, disa rrethona që duhet me pas kujdes sepse nuk është çashtu kallop edhe as kush mos niset nga i rregullës se po se s'po bëj kurrë në momentin që e shaj që po me vdek unë e bi shahadet edhe përfitoj kemë gjenetin jo se janë disa gjana që pasajna nuk e dim se si do të na vjen vdekja makinë jetë të vjenë, vjenë vjen vdekja në gjomë, bënë aki në një fatkeci të caktuar, Allah në arrujt për fatkecive, e, mund të ndodhë që njërë të ketë ndonjë një infrakt, do më thonë që si e për asë shancën me ra shahadet, bjarë shahadet të njëtën, kry badet të, të njëtën, mëse pritë momentin e fundit, nëse vjen mundësia më ra në fund shahadet, alhamdulillah, po së ardhë, ajo është që lupyr Se ai që i ka krynë nuk që s'ka ra shadet në momentën e fundit s'ka me hinë Jo, nuk, por rëndësia që të kemi kujdes, të bëjmë sa ma shumë veprat mira që fundin në vjen, të në vjen i, në vjen i kajrit. Pashtu, kjo adit nuk do me thonë që pe jamiri a.s. ka garantu që më njerë kam ju në gjenet. Jo, mund që të dënohët për gabimet të cektuara, por origina në fund, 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 me isën të Allah të që qëky që ka rashë adet, del prej gjëhenamit edhe nësë dënohët. Pra dëmanje me kuptu që kemi thonë, ata që janë besimtarë, që kanë themelin islam, edhe nëse bëjnë mëkate në fund fundit, ata do të jenë xhenetli. Xhenetli, kemi thënë se, më dhan njerëz ndan në, në besimtar, besimtar edhe nëse janë mëkatar, me mëkate të mëdha, prap në mëshirën e Allahut dhe edhe nëse i dënon Zoti, ka dikur me nxerr për xhenamin me shpëbly me xhenet ka besimtar me mëkate të vogla, mëkatar pa mëkate të vogla, ata nuk e shpinin kët besimtar mëkate të vogla në xhenem mund t'i lajnë këtë botë, mund t'i laj në botën tjetër, e, mund t'i ulen shpërblimet, mund t'i ulen gradat e gjenetit, po me që më katët dhe vogla në gjëhenem nuk e qojnë njerën. Edhe kemi thonë që ka njerë i cili nuk është besim të arfare, a i nuk ka për të gjenet. Nëse ka bo mirë, Allah jash përblenë, ose në këtë botë, jash përblenë, ose në e, momentet e vdekjes, e tjerë e tjerë në forma, por për gjenet nuk i mbetet se në origjina nuk ka më hynë gjenet. Prandaj, Kjo dhe më thonë, kush të të lajla dhe në, në fund të jetës vetë, ka me hynë gjenet, ka nevoj për spjegim pak më të madhë, edhe ma dhe të eurë si që përmendëm, e rëndësishme është që aji cili e regulon besimin, ka të uhejt monoteizm të papërzim me shirkë, të pa një losur me një la që e dëmtojnë, e zbehin këtë besim, këpë përsa me izin të allot ka shansë edhe me dekë me këtë fjalë, me këtë shade, sepse ka jetu me ta edhe vdes me ta. Me të allot prej javës tjetër do të fillojmë pastaj me disa detaje të tjera të kësaj meselesh, pra me këtë e përfundojmë edhe vlerën e monoteizmit, disa prej vlerave normal pa ia dhënë hakun definitiv, pra shumë se ka shumë shumë çka të flasim, por derse nuk ka karakter ë do të akademik, por ka karakter xhamatit, karakter më të lehtë më të pranuar për logjikën e gjithë së cilës pa hyrë shumë detaje dhe pa pasur nevojë për përshënime. الله أنا فعلت, الله أنا وزاخت سنة من بارئين جثة فالاندريمة ينفش بر الله جل شأنه